Dasma të gjatë pandemisë së koronavirusit po lejohen me një protokoll kundër përhapjes së virusit, ndërsa shkelësit sipas ligjit ndëshkohen nga policia. Por pronarët e lokaleve që organizojnë evenimente në zonën e Sukthit akuzojnë për standarde të dyfishta të zbatimit të ligjit. Ata thonë se janë gjobitur ose ndaluar të organizojnë dasma në një kohë kur kolegët në zonat e tjera të Durrësit zhvillojnë aktivitetet në kushte thuajse të njëjta. Dasma tona shkojnë bëhen në Shijak, në Durrës, në Maminas. Ne në këtë zonë nuk bëjmë dhe punë vetë Tiranë bëjmë. Ku klienti im ka iku ka bëhë dasma, jo ka vaj ka bëhë, jo ka bëhë Tiranë, jo ka bëhë aty. Përballë kësaj situate, kërkojnë nga Ministria e Shëndetësisë hartimin dhe publikimin e një protokolli të qartë dhe të zbatueshëm për të gjithë. Nëse nuk zbatohen ato rregull, ne të procedojmë edhe deri në sekondë. Situata e krijuar nga standardet e dyfishta siç i cilësojnë, thonë se po shkatërron investimet e një jete. Kam 30 vjet ja shtetit i zmiqar për ta bërë advokat. Edhe kam hedhë lekun gjithë tu, dhe funi. Të mos punoj, është e padrejtë. Kisha isha në mbyllur, i kam pagu gjitha gjonat që tani. Në vazhdimësi, pronarët e lokaleve të dasmave janë ankuar për efektet negative të ndalimit të evenimenteve, ndërsa policia thuaj se çdo ditë raporton dëshkime me gjob deri në mbyllje për bizneset që shkelin protokollet.